Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala jami' al-anbiya illahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit më shpëlatit. Falënderimet më të sinqerta janë vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin me profetin Muhammad, me familjen e tij të pastër, me shokët e tij të zgjedhur dhe me të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut xhaleshanhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju. Zoti i lartësuar e krijoi njeriu me natyrën e tij më të pastër, pra al-fitra, e cila e tërheq drejt njëshit, pra drejt së vërtetës dhe drejt adhurimit të tij, pra drejt adhurimit të Zotit. Në thelbin e tij, njeriu është i prirur të dojë drejtësinë, mirësinë dhe lidhjen me krijuesin e gjithësisë. Kjo natyrë e pastër kërkon ushqim të vazhdueshëm shpirtëror dhe ruajtje nga ndikimet që mund ta shtrembërojnë ata. Nëse zemra nuk edukohet me përmendjen e Allahut, me vetëpërmbajtje dhe me vlera morale, ajo mund të ndikohet nga pasionet, epshet dhe tundimet e dynjas. Kështu pra, njeriu rrezikon të largohet gradualisht nga fitra e pastër, duke u robëruar nga dëshirat e ulta dhe duke zëvendësuar lidhjen me Allahun. Kjo lidhje e mrekullueshme e zëvendëson fatkeqësisht me një lidhje të përkohshme dhe të rënë. Të nderuar dëgjues dhe shikues, ju ftoj të ndiqim së bashku për ditën e sotme surën Takathur. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, më shpëlotit. Ju ka hutuar rivaliteti për të shtuar, derisa të shkoni në varre. Gjithsesi, do ta kuptoni. Madje, do ta kuptoni së shpejti. Kujdes, as sikur ta dini me siguri të vërtetën. Sigurisht që do ta shihni zjarrin flakërues. Pastaj, me të vërtet, do ta shihni atë me syrin e sigurisë. Pastaj, atë ditë do të pyeteni për mirësitë e kësaj bote. Të dashur dëgjues dhe shikues, në emisionin e ditës së sotme, do ju ftoj të ndiqim së bashku temën për sot, e cila është fitra e pastër e njeriut dhe rreziku i lakmisë. Në rrugën e tij shpirtërore, në rrugën e njeriut, ndërhyn disa sëmundje të brendshme, që e devijojnë nga kjo natyrë e pastër dhe e largojnë nga drita e besimit. Një nga këto sëmundje më të rrezikshme është lakmia, një etje e pangopur për pasuri, pushtet, kënaqësi dhe dominim. Lakmia e robëron zemrën dhe e lidh atë me dynjan në mënyrë të samur. Njeriu lakmitar nuk kënaqet me atë që Allahu i ka dhënë, por gjithmonë kërkon më shumë, shpesh pa marrë parasysh halallin apo haramin, të drejtën e të tjerëve apo jo, dhe pasojat shpirtërore të veprimeve të tij. Ky është personi lakmitar. Kështu pasuria që në thelb është një mjet dhe një amanet, shndrohet në Zot të zemrës së tij, të personit lakmitar, duke ia zbehur besimin dhe duke ia rrësuar shikimin ndaj së vërtetës. Në këtë kuptim, Imam Sadiku, paqja qoftë mbi të, ka thënë: rrënjët e mosbesimit janë tre: lakmia, mendjemadhësia dhe smira. Ky hadith zbulon një të vërtetë të thellë, se mosbesimi nuk lind gjithmonë nga mungesa e dijes, por lind nga sëmundjet e zemrës. Lakmia mund të çojë njeriu në padrejtësi, në gënjeshtër, në tradhti dhe shkelje të urdhrave të Allahut. Allahu na ruaj nga këto njerëz. Kur zemra mbushet me lakmi, ajo humbet kënaqësinë me caktimin hynor, pra me kaderin, dobëson besimin dhe shtyn njeriu të vendos interesat e tij personale mbi bindjen ndaj Allahut. Për më tepër, lakmia e shkatëron jo vetëm lidhjen e njeriut me Zotin e gjithësisë, por edhe marrëdhëniet e tij me njerëzit.
Sepse në ato momente lind padrejtësia, shfrytëzimi, varfëria e thelluar dhe pabarazia shoqërore. Lakmitari sheh vetëm veten dhe përfitimin e tij, interesat e tij dhe asgjë më shumë, ndërsa harron të varfrit, të dobtit dhe të drejtat e të tjerëve. Kështu, lakmia bëhet një burim i shumë problemeve morale, shpirtërore dhe ato shoqërore. Në anën tjetër, shërimi nga lakmia qëndron në edukimin e zemrës me kënaqësinë dhe besimin në furnizimin e Allahut dhe ushtrimin e sadakas e të bamirësisë. Kur njeriu mëson të jap, të ndaj dhe të ndjej dhimbjen e të tjerëve, zemra e tij çlirohet nga robëria e pasurisë dhe i kthehet natyrës së saj të pastër. Në këtë mënyrë, lufta kundër lakmisë nuk është vetëm një betejë morale, por një hap thelbësor drejt forcimit të besimit dhe afrimit me Zotin e gjithësisë. Në këto momente të nderuar dëgjues dhe shikues, shkurtazi, le të kuptojmë se ç'është lakmia. Lakmia është lidhja e tepërt dhe e samur me një diçka, në një shkallë të atill sa kalon kufinë e normales dhe shndrohet në teprim e në grykësi. Ajo nuk është thjesht një dëshirë e çastit apo ambicie, por është një varësi e brendshme që e robëron zemrën dhe ja prish njeriut rregullin dhe ekuilibrin e tij shpirtëror. Në aspektin gjuhësor, rrënja e fjalës lidhet me kuptime që tregojnë shqyrjen dhe goditje të tepruar. Në arabisht thuhet hasara thawb, që do të thotë e çau rrobën dhe gjithashtu ka kuptimin e goditja aq fort sa bëri në të vrima dhe çarje. Kjo shprehje pasqyron simbolikisht natyrën e lakmisë, sepse ajo çan zemrën, dëmton të bukurën dhe gris ndjenjat më të bukura të njeriut. Gryen zemrën, e çon masën e ekuilibrit deri në atë pikë sa e shkatron atë dhe shkatron çdo kufi të arsyes njëkohësisht. Prandaj, lakmitari për pasurinë është ai që lidhet aq fort me ta, sa humbet kontrollin mbi vetveten dhe pasuria fillon ta sundoj atë në vend që të jetë një mjet në duart e tij. Pasuria, që duhej të ishte shërbëtore, shndrohet në Zot të zemrës së lakmitarit. Lakmitari për pozitën është ai që kapet pas pushtetit dhe famës, në mënyrë aq të thellë sa nuk mund ta imagjinoj dot dorëzimin apo largimin prej saj. Ai bëhet i nënshtruar ndaj pozitës së tij, rob i statusit dhe i frikës për të humbur atë që ka fituar, në vend që të jetë zotërues dhe drejtues i saj. Imam Aliu, paqja qoftë mbi të, e përshkruan këtë gjendje me një thënie të fuqishme dhe depërtuese, teksa thotë lakmitari është veçse rob i epsheve të tij. Kjo thënie tregon se lakmia nuk është thjesht dobësi morale, por një formë robërie e brendshme, ku njeriu humbet lirinë e tij shpirtërore dhe i bëhet i nënshtruar ndaj dëshirave të tij të çastit. Në këto momente pasi e kuptuam çfarë është lakmia, çfarë janë shkaqet që e sjellin lakmin, pse njeriu arrin deri në atë pikë sa bëhet lakmitar. Njeriu është krijuar në natyrën e tij më të bukur, që do përsosmërinë dhe synon të arrijë këtë përsosmëri. Ai kërkon lumturinë, plotësinë dhe përmbushjen e vetvetes. Prandaj, kur beson se një gjë përfaqëson përsosmërinë, zemra e tij drejt për së drejtë tërhiqet fuqishëm drejt kësaj përsosmërie, dhe ndonjëherë kjo tërheqje shndrohet në kapje të tepruar dhe grykësi. Megjithatë, problemi lind kur njeriu gabon në përcaktimin e asaj që është e vërtet e përsosur për të, apo diçka që ai është fiksuar pas saj. Ai mund të mashtrohet nga shkëlqimi i rremi dynjas dhe të tërhiqet drejt gjërave të përkohshme e të papërsosura, duke menduar gabimisht se ato do ta çojnë drejt lumturisë së vërtet. Për këtë, Imam Aliu, paqja qoftë mbi të, flet dhe thotë duke përmendur fjalën e Allahut xhaleshanhu, ku Allahu thotë, vërtet, njeriu është krijuar i pangopur, shumë lakmitar, me pak durim. Ajeti 19 i surës Ma'arij. Mes përqendrimit tek dynjaja dhe përqendrimit tek Allahu, ekziston një kundërshti e qartë. Drejtimi nga Allahu sjell qetësinë të zemrës,
qetësim të shpirtit, të mendjes e të trupit dhe të gjithë anës tonë të brendshme dhe lumturi të vërtet, siç thot Allahu, me të vërtet me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Ajeti 28 i surës Ra'd. Në këtë kuptim, ekziston edhe një formë lakmie pozitive, si ta themi, dhe e lavdëruar në fenë e pastër islame, e cila lidhet me garimin për të fituar afërsinë dhe kënaqësinë e Allahut dhe ngritjen shpirtërore të njeriut. Kjo lakmi është lakmi pozitive në fenë e pastër islame, ku Imam Bakiri thot, nuk ka lakmi më të vyer se sa garimi për shkallët e afrimit te Zoti i gjithësisë. Ndërsa nga ana tjetër, kemi përshëndrimin tek dynjaja si qëllim përfundimtar, i cili është burimi i lakmisë negative dhe shkatruese. Për këtë, Imam Aliu paqja qoftë mbi të ka thënë, dynjaja e bën njeriu të zënë me të dhe nuk merr prej saj asgjë, përveç se i shton lakminë dhe pasionin ndaj saj. Dhe njeriu nuk do të ngopet kurrë me atë që ka arritur prej dynjas, përderisa ka gjëra që nuk i ka arritur. Cilat janë shkaqet kryesore që e sjellin lakmin? E para është edukimi në fazën e fëmijërisë. Këtë e përmend hadithi i njohur ku thuhet, çdo fëmijë lind me natyrshmëri të pastër, al-fitra, por janë prindërit që e bën një jehudi ose i krishter. Kjo ishte për sa i përkiste pjesës shkaku i parë, pra edukimi që nga fëmijëria. Si e edukojnë prindërit, me çfarë rrymë dhe fryme rritet, kjo sjell pra disa mangësi për fëmijën në të ardhmen dhe çrregullime nga ana pra fetare, sidomos nëse ti nuk i jep atij atë gjë më të mirë që të ngeli ashtu siç e ka krijuar Allahu i Madhëruar. Shkaku i dytë është dyshimi mendor e ideologjik. Mund të ndodhin dyshime rreth besimit, të cilat nuk marrin përgjigje të kënaqshme, qoftë për shkak të dobësisë së atij që përgjigjet, ose për shkak të gjendjes mendore të veçantë të atij që ka dyshime. Dhe shkaku i tretë është cilësia shpirtërore e personit. Këtë e përmend hadithi që tha më parë Imam Sadiku paqja qoftë mbi të, i cili tha, rrënjët e mosbesimit janë tre: lakmia, mendjemadhësia, besmira. Imam Bakr transmeton një shembull të mrekullueshëm dhe domethënës për temën e ditës së sotme dhe pikërisht për shkaqet e lakmisë, teksta thot, shembulli i lakmitarit për dynjan është se ai i krimbit të mëndafshin. Sa më shumë që mbështillet me mëndafshin, aq më shumë e largon veten nga shpëtimi derisa të vdes nga brënga. Ky shembull përshkruan në mënyrë të fuqishme tragjedinë e lakmisë. Njeriu mendon se po ndërton sigurinë dhe lumturinë e tij, por në realitet po ndërton kurthin e vet shpirtëror. Përse lakmia, të nderuar dëgjues dhe shikues, është nga rrënjët e mosbesimit, përsa Allahu xhaleshanhu ka folur shumë për këtë temë dhe na ka urdhëruar që të jemi sa më larg kësaj ndjenje së keqe, përgjigjja është sepse lakmia për dynjan si qëllim, lakmia për dynjan si qëllim që shoqërohet me largim nga ajo që dëshiron Allahu dhe nga ajo që Allahu ka ndarë mes njerëzve. Pra ai që lidhet me dynjan, largohet nga Zoti i gjithësisë, largohet nga rruga e drejtë, largohet nga ajo çfarë na ka urdhëruar Allahu dhe bëhet i varur pas punës të përkohshme të kësaj bote. Ai mbart në vetvete, dyshime, nuk është më i qetë dhe bëhet një njeri i cili largohet sa më shumë nga drita dhe afrohet të drejtë e errësirës. Prandaj, lakmia është nga tre themelet e mosbesimit. Imam Aliu paqja qoftë mbi të, e përmendi këtë shkak kur tha: lakmia dhe kopratësia mbështeten mbi dyshimin dhe mungesën e besimit në Allahun e plotfuqishëm. Dhe cilat janë pasojat e lakmisë për njeriu? Dhe sipas urtësisë dhe pasurisë së pakufishme të Allahut, shkenca islame dhe etika përbën një program për lumturinë e njeriut. Bindja sjell lumturi, ndërsa ndalimet e shpërfillura sjellin fatkeqësi. Hadithet e Ehli Bejtit na mësojnë për pasojat negative të lakmisë mbi njeriu që çojnë në fatkeqësi. Ndër to do përmendim humbja e trupit. Pra ai i cili ndjek lakmin humbet njerëzoren e tij, ku Imam Aliu paqja qoftë mbi të ka thënë, lakmitari nuk ka turp. E dyta, poshtërimi dhe përulja.
Imam Aliu thot, lakmia është poshtërim dhe lodhje, dhe lakmitari është i burgosur në poshtërim që nuk mund të çlirohet prej tij. Imam Sadiq paqja qoftë mbi të, ka thënë, sa e shëmtuar është për besimtarin që të ketë një dëshirë që e poshtëron atë. Kur Imam Aliun e pyetën, cili është poshtërimi më i madh, ai u përgjigj, lakmia për dynjan. Shkaku pasojë i tretë që sjell lakmia është lodhja dhe mungesa e qetësisë. Lakmitari lodhet në atë që i bën dëm dhe atij i mungon kënaqësia, për këtë gjë nuk gjen kursesi prehje. Pasojë e katërt është varfëria. Pasojë e pestë është fatkeqësitë që mund t'i ndodhin njeriu, ku Imam Aliu a.s. thot, më i miri prej jush është më lakmitari. Kush ka më shumë lakmi, ka më shumë fatkeqësi në jetën e tij. Allahu na ruaj. Folëm shumë për lakmin, por njeriu në një moment e kupton që kjo botë është kalimtare. E thret mendjen e tij dhe ulet dhe do të shërohet nga lakmia. Dhe si arrihet shërimi nga lakmia? E para është të menduari dhe reflektimi, siç thash. Rruga e parë për të shëruar është të reflektosh mbi krijimin, mbi madhështinë e Allahut dhe korrigjimin e besimit me Allahun e lartësuar në urtësinë e tij dhe në besimin në botën tjetër, e cila është vendbanimi i përhershëm i merituar për njeriu në krahasim me dynjan. Për këtë, Kurani e thekson se dynjaja nuk është ashtu siç e përfituron lakmitari dhe Allahu thot, dijeni se jeta e kësaj bote është vetëm lojë, argëtim, zbukurim, mburrje mes jush dhe garim në pasuri e fëmijë. Është si shiu që bie dhe bima e tij i mahnit jo besimtarët. Pastaj ajo thahet, e tij e sheh të verdh dhe pastaj bëhet cop-cop. Ajeti 20 i surës Hadid. Dhe në surën Ankebut në ajetin 64, Allahu thot, vërtet, bota tjetër është jeta e vërtet. Dhe thot në surën Qasas në ajetin 60, ajo që është tek Allahu është më e mirë dhe më e qëndrueshme. Kjo ishte pika e parë e shërimit. Pika e dytë e shërimit nga lakmia është përkujtimi i vdekjes. Rruga e dytë për të luftuar si sa lakmin është të përkujtojmë vdekjen, që do marrojmë nga kjo botë, do ringjallemi dhe do vdesim dhe do kthehemi në botën tjetër. Do kthehemi, do ringjallemi në një botë e cila ajo është bota reale. Imam Sadiku këshilloi, a nuk përkollohesh, a nuk shqetësohesh, a nuk ndjen dhimbje? Dhe i than, po, për Allah. Dhe ai i tha, nëse është kështu, përkujto vdekjen, vetmin në varr, lotët që rrjedhin në faqet e tua, shpërbërjen e gjymtyrve, ngrënien e mishit nga kriba, dekompozimin tënd dhe ndarjen nga dynjaja. Kjo të nxit për punë të mirë dhe të ndal nga lakmia për këtë dynja. Dhe pika e tretë, nderuar dëgjues dhe shikues, për shërimin nga lakmia është meditimi mbi nderin e atij që nuk lakmon dynjan. Allahu i lartësuar në Kur'an lavdëron njerëzit që nuk janë të lidhur me dynjan, duke i thënë Bismillahirrahmanirrahim, përveç atyre që falen, të cilët janë të përhershëm në faljet e tyre, dhe ata që në pasurinë e tyre kanë një të drejtë të caktuar për lypësin dhe të privuarin, dhe ata që besojnë në ditën e gjykimit, dhe ata që kanë frikë nga dëshkimi i Zotit të tyre. Ajeti 22 deri në ajetin 27 të surës Ma'arij. Pra ai person i cili ka besimin të plotë në zemrën e tij, të palëkundur, që gjithmonë lutemi që o Zot na thello dhe na bëj për atyre të cilët besojmë në këtë rrugë dhe mos na shkëput nga udhëzimi i drejtë. Ato të cilët janë me të vërtetë kështu, të nderuar dëgjues dhe shikues, lakmia nuk i afrohet. Ato zemrën ja kanë dhënë Zotit të gjithësisë, i kanë dorëzuar çështjen e tyre Allahut dhe duan që çdo e mirë që ndodh në këtë botë ose edhe e keqe që mund të vijë nga njerëzit, pra ato mbështeten tek Zoti i gjithësisë, sepse e dinë që zgjidhja është vetëm tek Allahu i plotfuqishëm. Në këtë moment të nderuar dëgjues dhe shikues, duke ju uruar mbrojtjen dhe ndihmën e Allahut xhaleshanuhu, ju përshëndes së përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju.